Ti si Ludo, kur e ki vrejt Klodin, që është të bo loj, pse nuk i ki thonë Benites, Benit, ky djalë nuk ka pëlqim për ty, Jo, ka, ka. është ka ta jep hapësirën Jo, ka. që ti me menu, Ka, ka. që ky Jo, ka ka. pëlqim për Po vjen ty, keq, ka po është pëlqim. të bo loj. Jo, jo, ka Ti e ki pëlqim. nxit Jo, jo. Benitën, i ki thonë që Jo, ky jo, djalë ka jo, pëlqim Klodi për ka ty, pëlqim. po ti i ki thonë që Klodi Klodi ka bën loj pëlqim. me dy çika. Jo, Nuk Klodi ka ka pëlqim Benitën. Jo. Si loja jo, ka nis, ka jo. pëlqim Benitën. A peshe se Pa këtu shë Zoti del ka ajo, pëlqim Benitën. Këtu del ajo. Ka be. Po Po Zoto Zoti mos i bë ma be. Po jam gjatë me do nesër Këtu për vllai. del- Pavarësisht Aurora. be, nuk guxon të me bo për dikën tjetër. Po jo se Këtu, kam po. Ludo, këtu del Jere ajo. sigur, kry, Jam kur i sigurt. Jo, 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 Ludo, këtu Veç del për ajo. vetën tonë ti guxon me bo be, për as edhe një Auror, njeri, as për evlat mos tonë bë nuk more guxon me be. bo Po, be. po, se ka Për pëlqim evlat des. tonë No, nuk guxon me bo be. Këtu del ti ai që a ki mush menen Benites Po. për përfitime personale. Pse për përfitime personale? Okej. Na krejt mirë e dim që Ludo nuk e ka kapacitetin me i sulmu lojtar tek e tek vetën, po merr piuna, A, po se ky po- i shfrytëzon ky po- rastet, ky po vlerëson, i s'ka shfrytëzon kapacitet. rastet, Neve, edhe ne. prej Shkon Benites, finalen, edhe prej okej. Benites Ani e shfrytëzon për shembull Klodin, Okej. që ti e ki pasur Jo, jo. lojtar të fort, edhe ki dash me sulmu te që kjo pjesë.